Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim këtu në Radio Televizion nga Adrianet. Unë sot jam me Fatbart Kadillin, sekretari i Burimit Njerëzor në Partinë Demokratike, si dhe Dashnor Sulën, antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe ish deputet i Partisë Demokratike. Mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Faleminderit për ftesën. Zoti Sulë, tani fillimisht me ju, çfarë impakti pati protesta e djeshme, domethënë, realizoi qëllimin e saj apo jo? Në radhë parë unë doja të falenderoja të gjithë qytetarët që u bashkuan protestës së ditës së djeshme. Duhet të theksuar që është një fillim që ishte një protestë model, protestë paqësore përkundër gjithë zërave dhe institucionave që u përpoq qeveria dhe veçanërisht dhe zoti Rama për të bërë dhe paralele me vitin 97 apo edhe të policisë të cilët mendojnë që në rastin e djeshëm, si edhe shumë rastet e tjera u përdor politikisht përpara dy ditëve kam parasysh kur dha dhe deklaratat, të cilët i bën të thirrje të gjithë banorëve të kudo zonave të cilët do merrin pjesën e protestës, që mos merrshin pjesën e protestës duke kërcënuar madje me ndjekje penale, në një kohë që po të kemi parasysh që zoti Basha dhe struktura e Partisë Demokratike u treguar mjaft kujdesshëm për të respektuar edhe ligjin, duke patur parasysh që të bënte njoftimin e organeve të policisë në të gjithë drejtoritë e qarqeve të cilët ishin në akse për të bllokuar rrugët dhe të cilët u paraqitën kjo kërkesë, u protokolluar kjo kërkesë nga ana këtyre drejtorive të qarqeve dhe që absolutisht nuk do të kisha asnjë lloj problemi dhe fakti më domethënës është që dje, siç tha edhe zoti Basha, që nuk do ketë putjen dhe qoftë një lule të vetme. Dhe u pa nga gjithë opinioni, do thosha qytetarë shqiptarë, Shqipërisë, por edhe madje edhe gjithë jashtë Shqipërisë edhe mediat e huaj bën një hon kësaj proteste paqësore, përkundër protestës të cilët Partia Socialiste e ka realizuar përpara në mos gaboj 7 apo 8 viteve, ku të gjithë mbani mend në aksin e rrugës Kavaj, Tiranë apo në Afir, në akse të tjera që protestat të cilët ndoshta pretendosh që ishin paqësore, por mjetet e reagimit ishin mjetet e reagimit të dhunshme, me djegje të gomave, me vendosje të kamioneve, makinave në rrugë, apo me lëndë të tjera, do thosha plasëse, gjithçka që dje nuk u pa në mënyrë absolute në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë ku organizohet të protesta. Zoti Gadilli, do të thonë siç e tha zoti Sulë, do të thonë ndryshon shumë vizualisht në protestën e Partisë Socialiste dikur. Padyshim që protesta gjithmonë ka nervozizëm, ka tension, por vlerë merr ajo forcë politike që protestën ta interpretoj si protest. Pra të shpallë qëndrimin e vet, vendosmërinë e vet, forcën e vet. Nuk ka nevojë të bëj zhurmën, nuk ka nevojë të bëj dhunën apo vandalizmin. Kur një forcë politike shket drejt vandalizmit, tregon që nuk është e qartë në objektivat e veta, nuk është e bindur dhe e sigurt për forcën e vet dhe nuk është e sigurt as për vendosmërinë e vet. Ajo që do veçoj nga përvoja e protestës ditës së hënë është që ai ishte një bllokim rrugësh për rreth 1 orë, jo rreth, po eksaktësisht 1 orë. Shumë qytetar mbetën në këto kryqëzime dhe heshtja me cilën e përcollën, qetësia me cilën e përcollën këtë protestë. Pati buri makinës, si ndodhë dhe gëllish kur ka burkinë? Asni buri makinë nuk u dëgjua, pra ishte një solidarizim në heshtje. Edhe ata që kanë qenë kundër Partisë Demokratike, se është e sigur që mes tyre dhe të pas dhe socialist, apo forcave tjera që janë maxherancë, minimalisht pati respekt për protestën. Sëpse, çdo qytetar që e ndjek protestën e Partisë Demokratike që nga 18 shkurti, kupton që këtu ka një kauz të paqortueshme. Kauza është, na garantoni zgjedhje të lira dhe të ndershme. Qytetarët e kanë parë që nuk u garantua votimi elektronik edhe pse u kërkua që në maj të vitit kaluar, po bëhet një vit sot. Nuk u garantua asnjë element tjetër nga ato që kërkoi opozita që të ndihet e sigurt që në zgjedhje do hyjë si e barabartë, që vota nuk do t'i vidhet, që nuk do t'i manipulohet, që vota nuk do të blihet nën presionin e paras apo presionin e vendit punës e tjera si këto. Pra qytetarët e kanë përcjellë, memorinë e tyre është e vendosur kjo gjë. Ndaj ne jemi shumë më të qetë sepse kauzën e kemi Vincente, jo vetëm për PD-n, por për gjithë shqiptarët. Strukturën e kemi të tonizuar dhe të vendosur që të qëndrojë kësaj kauze dhe jemi parti e fortë. Dhe këtë e dim shumë mirë dhe forca jon është shumë e madhe. Dje vetëm u demonstrua që çfarë force kemi. Kemi parë që janë nisur ose pak nga media, domethënë thuhet që ka disa
procedime penale, domethënë, për konkretisht zonën Ristani, zonën Elmazi, domethënë, sa qëndrojnë këto? Ka një historik tashmë 27 vjeçar të protestës në Shqipëri dhe gjithmonë pushteti, kushdo qoftë ai, i duket një bezdisje e madhe protesta dhe fshifet mas ligjit. Kur nuk i ka punë të mirë dhe kur nuk e duron dot protestën e kundërshtarit. Ky është një dialog që tashmë qytetarët e njohin dhe e dinë që nuk është as pak, jo as etik, as korrekt nga ana politike. Protesta është e shenjtë. Dikush u ankua se do mërziten qytetarët, do dhunohet liria e qytetarëve për të qarkulluar e gjëra të tilla. Gjithsesi ato e kanë qenë jo paligjshme. Jo që protesta smundet, protesta nuk është e ligjshme ose paligjshme. Protesta është e ligjshme dhe është drejt kushtetuese dhe vetëm njoftohet që unë do bëj protest. Vendi dhe koha dhe për çfarë bëj protestën. Ju besoj keni qenë në mbrëmje policia, ne kemi qenë në rregull me njoftimet, policia nuk ka asnjë lloj të drejte të shpik kauza të tipit cënohet siguria. Çfarë siguria u cënua? Ja ndodhi protesta. Pse nuk del sot policia të thotë u cënua siguria këtu e tham na doli, pse s'doli asgjë nga ato? Për merit të tyre, jo, për meritën tonë. Për meritën tonë, sepse në çdo shesh kishte disa mira qytetarë, në çdo që ato ishin mitingje në vetvete. Nuk ishin thjesht bllokime. Kishte mjaftueshëm njerëz sa Partia Socialiste mezi mbledh në një miting. Ne i mblodhëm në 5 pika të mëdha të vendit, sepse njerëzit e mbështesin. Dhe të drejtën e njerëzve për të protestuar me mira, nuk e vetë do të diskutim asnjë policë keq përdorur, që do të procedojë penalisht dikë apo dikë tjetër. Unë ju kujtoj që debati a bllokohet as bllokohet një rrugë, u përdor dhe u keq përdor, aq shumë sa pati dhe njerëz nga media të cilët me naivitet thanë, doni të bëni dëm opozitës, thojnë inshallah bllokon rrugët. Ka ndodhur në Amerikë. Qytetarët me ngjyrë të Amerikës të vunuar në të drejtat e tyre, kanë bllokuar një ur dhe një autostradë. Janë vrarë dhe njerëz atje. Dhe ky debat, a bllokoka apo zbllokoka një rrugë, është konsumuar edhe në atë kohë dhe sot para historisë. Ne jemi të qartë që e drejta për të protestuar është e shenjtë, është sakrale. A do kemi përshkallëzim në tutje të protestës partizanatike? Do uroje që jo. Do uroj që jo. Uroj që majoranca të bëj thirrje arsyes, të heqdor nga intriga e vetvetes dhe ndarjes pushtetit që i ka verbuar syt dhe të reflektoj realitetin shqiptar, realitetin shoqëror dhe politik të Shqipërisë. Ky realitet kërkon një zgjidhje. Kur jo vetëm një parti opozitare, por gjithë opozita dhe gjithë qytetarët, duke e parë dhe provën në protestën e të hënës, që e konfirmuan me mbështetjen e tyre me heshtje dhe me respekt. Pra kur gjithë këta mbështesin kauzën e zgjedhjeve të lira dhe drejtë, ndërshme, nuk mundet që forcat politike që qeverisin të rinten të peshojnë sa ministra do marrë shti, sa do marrë unë, kush e merë presidentin, sa i gjatë do tjetë presidenti, sa herë do të vitë falet ke une, sa herë do të vitë falet ke ty, ndërkohë që në rrugë është gjithë opozita dhe gjithë qytetarët që janë bashkuar kësaj kauzën. Disula, si e parashikon, vje? Unë bashkohëm atë që ka tha zoti Gadili që nuk do të roja në mënyrë absolute që të shkon të mëtej dhe Partia Demokratike në asë me ndonë një gjithë tjilë, biles dje me shumë përlezoja në gjithë mediat online edhe po të vjeret në disa prononcime analisa dhe njës dhe thoshe me pesh mediatike, bërë një analizë dhe një paralizëm të protestës e Parti Socialiste dhe të një nëjtë 2011 me protestën e djeshme, qëtë për pasë të realizohi protestën e djeshme, një kohë që Zoti Rama bëdë një takim duke bëdë status e Facebook, duke bërë dhe krasimet për një zonjë policët të cilët ne pa diskutim që jemi të tre në studio dhe Partia Demokratike dhe të gjithë qytetarë shqiptarë respektojnë figurën e policit, apo të zonjës si është policë, por sigurisht nuk duhet të kishë përdorën politikisht, se kjo është shumë mjaftë e rëndësishme. Sigurisht nuk është problemi tek një policë apo një policë e thjeshtë, po sigurisht është tek shefat e policisë, dhe unë këtu edhe nga profesioni im të cilët kam pasur për 15 vite në drejtësi, kam punuar në profesionin e prokurorit, po të kemi parasysh që policia sot është në ditët e saj më të zeza.
dhe sidomos do të thosha këto vitet e fundit është një problem jashtëzakonisht i madh, është një problem të cilët këtu nuk ka nevojë për të bërë politikë, por janë thjesht fakte të thotë të cilët demonstrojnë dhe tregojnë që policia është bërë pjesë e krimit. Është bërë pjesë e krimit dhe nuk do të përgjegjësoja të gjithë policinë që të jemi të qartë, nuk është gjithë trupa e policisë, por segmentet e caktuara dhe do të thosha segmentet kryesore të policisë sigurisht janë të implikuara keqazi në të gjithë trafiqet dhe ju shikoni vetë, e ndjoni edhe informacionet janë të përditshme dhe çuditë nuk ka në Shqipëri të diskutosh për çudi, nëse përpara 5 apo 6 vite mund të diskutojë të ngjoje që u kapën 10 kg apo 20 kg hashash për të buj. Sot flitet për ton, nuk flitet për ton hekur, për ton gur, po flitet për ton gjithat thata kanabesi që të diskutosh alamante, manamente, që kërkojnë një logistik, dhe të thosha, të jeshtë zakonisht të madhe, kërkojnë pa diskutim një mbështetje politike, mos harrojmë të, por një rujtje sigurie nga në policisë, dhe strukturët të policisë. Pra, mua më vjen keqë, edhe ndjem si qytetar vatë parë i Shqipërisë edhe them pa hipokrizi në mënyrë absolute që është për të ardhur keq. Edhe është për të ardhur keq që ne këtu banojmë në Shqipëri, të gjithë kemi familje, fëmijë tan, të afërmit tan dhe perspektiva e këtij vendi më vjen keq që ta them, por është mjaft e errët me këtë lloj gjendje ku ka arritur shteti shqiptar. Shteti shqiptar dhe sigurisht do të thosha pa diskutim qoftë edhe deputet apo qoftë edhe politikan të caktuar, që thash që kanë keq përdorimin e policisë, po që janë involvuar të gjithë strukturat e policisë, nuk ka shans, po ja them edhe një herë, që një kontroll i territorit të administrimit të territorit që mos jetë kontrolluar. Zoti Rama publikoi me të madhe administrimin e territorit kur erdhi në vitin 2013, të bëjmë administrimin e territorit që flitet për punën e ndërtimit të paleje, që ndërtimi i paleje mund të ishte do të thoshë një barakë e vogël apo një çati, po e kontrollonin dhe që vendosin dhe gjobitin dhe futishin njerëz në burg. Nuk ka shans në mënyrë absolute që ne do ku kemi bërë ligjin në mos gabim në vitin 2009-2010 me përgjegjësinë penale që të kishin kryepleqtë e fshatit apo strukturat e tjera të pushtetit vendor, të cilët bëri të mundur totalisht që mos kishte do të thosha metër e kanabis në territorin jashtë Lazaratit, që ishte një situatë jo normale, do ta pranojmë, por jashtë territorit të Lazaratit absolutisht, ose kishte probleme. Nuk ka mundësi dhe nuk mund të ndodhë në mënyrë absolute që punëtori i policisë, strukturat do të thosha sekretet të policisë, të cilë informatorët të gjithë, që mos din informacionin që ku ndodhë një territor. Nuk mund të ndodhë në mënyrë absolute dhe du të jemi të bindur për këtë. Pra, pa një përkraje të policisë, pa një angazhim politik të strukturëve të saktuare politike për të përfituar nga gjithë ky trek, jashtë zakonisht i madh i kriminalitetit që sjell, ose harrojmë që është e kalon GDP-n e Shqipërisë, trafiku i drogës edhe të ardhurat që vijnë nga kjo. Dhe nuk dua të hamendsoj, por jam i bindur totalisht që kjo është e qëllimshme. Është e qëllimshme për dy arsye. Arsyeja e parë është që Rama e ka ekonominë pothuajse për tokë. Dhe premtimet e cilët dhe të gjithë reformat të pseudo-reformat të cilët Rama pretendoi janë reformat të cilët janë të dështuara qysh në fillesën e tyre. Rama ka vetëm sukses vetëm në reformën e koncesioneve. Dhe për këtë duhet të jemi të sigurt që të gjithë nuk mund të ndodhi. Unë e kam thonë edhe në ambiente të caktuara edhe në Nauli. Po të shtrosh një pyetje të thjeshtë. Marrin koncesionin e check-up-it. Si është më lehtë që shteti të vendosi që ku janë në spitalet që moshat caktuar, po themi 40 me 60 apo mbi 40 vjeç apo 45 vjeç ku është në dyshemeja, që të shkojnë të bëjnë analizat falas tek spitalet, tek mjekët, të cilët i paguan shteti, edhe sepse është normale që mjafton të kesh moshën para që të siç janë dokumentacioni, apo është më lehtë që ti paguash para, apo është më lehtë që të marrësh para nga buxheti i shtetit, të paguash taksa paguesit shqiptar? Që thjesht nuk ka nevojë për të bërë filozofi që thotë Rama, jo po afro, si që ka, kush ka dëshirën për të mbrojtë për shëndetin, është drejt kushtetuese kujdo qytetari, edhe është shkulturë minimale e çdo qytetari, që të shkoj, mund të, edhe ne që jemi të tretë në studio, apo njerëzit tanë, nuk janë të prirur që të shkojnë për check-upin për ta bërë check-upin pa lekë, do ta bëj sepse është kultura e tyre. Dhe sigurisht ishte shumë e lehtë që çdo qytetar të drejtohet spitalit shtetëror dhe të bëjë check-upin. Edhe e dyta, për këtë
të padiskutueshme është problemi I krimit të cilët e ka zhurpuar këtë vend. Dhe të gjithë parat nuk është sepse e përsëris unë apo Bardhi apo ju apo të gjithë njerëzit. Por kjo është imediate që në Shqipëri po ndodh një problem madhor. Edhe është edhe background-un e keni juristë. Edhe problemi madhor është në momentin që strukturat e krimit ngjiten mjaft lart në qeveri, deportojnë strukturat e shtetit, sidomos arrin deri në parlament, tieni të sigurt që derivojnë të gjithë gjërat tjera pasaj se është në radhë parë politika është mesazh dhe edhe imazh të cilë mesazhi përcjell dhe imazhi që ka. Si mund të pretendosh që X deputet në një zonë elektorale, I cili është klasifikuar për trafik droge prostitucioni apo për vrasje, çfarë do përcjellë mesazhin të gjithë mbështetësve të vet të parët, të rrethë 30 familjarë të vetit apo të gjithë qytetarëve të tjerë pasaj, që ai nuk di të bëj politik siç duhet bëj politik, të diskutoj për reforma apo të bëj reforma apo të japi rrugët se si duhet funksionojë një shoqëri të tërësi, jo madje pasaj zonave. Atëherë hashash, kjo është edhe hashashi të jetardhot, paguaj para taksën, policisë apo siç janë gjithë taksat tjetër, grumbullon një pjesë e marrin ato të cilët trafikojnë me gjithë zonën tjetër, pjesa tjetër ndahet për zgjedhje, për votë. Të tjeni të sigurt dhe kjo është formula të cilët do zbatohet edhe zgjedhjet 18-qeshorit në mënyrë absolute. Unë nuk do të thonë zgjedhjet 18-qeshorit, do këtë zgjedhje 18-qeshorit? Zgjedhjet 18-qeshorit të cilët pretendon Partia Socialiste dhe Zoti Rama në mënyrë të njëjtshme, nëse do ta çoj, unë po e them jo në mënyrë diplomatike si politikan, po e them që nëse do ta çoj te vend në një konflikt civil, jam pikrisht zgjedhje 7 maj në Kavaj, në zgjedhje 18-qeshorit. Lutem, nuk është kjo, më ndjekë kujdes. Do ta bëj komentin. Nuk është shfrytëzimi e strukturës së Partisë Demokratike Zoti Basha. Por do të keni një gjë parasysh. Kur një qytetar dhunohet ditë pas dite, kaq muaj protesta, e kaq çfarë gjëra tjera, ti gjithçka e bën në mënyrë të njëjtshme, me kok forci, me gjithë mjetet tuaja për të arritur për ta mbajtur pushtetin me gjithë format tuaja, atëherë do vi një moment që do shpërthej ajo gjë. Nuk është puna sepse e themi ne, këtë është historike që ka ndodhur gjithmonë. Konkretisht ato ndodh në zgjedhjet e Kavajës, më sikemi në zgjedhjet e më shpejt. Në zgjedhjet e Kavajës jemi të sigurt që pjesëmarrja do jetë e dobët. Nuk ka përkaluar, mbajeni mend çau, të mos 15 apo 20%, nuk ka përkaluar. Por e dyta, do li manipulohen zgjedhjet sepse do plotësohen kartën e identitetit, fletët e votimit nga ana e Partisë Socialiste. Nuk ka për të bërë zgjedhjen në Kavaj. Çfarë qëndrimi do mbajë opozita? Opozita absolutisht këto zgjedhje I ka bojkotuar. Nuk ka kërkuar opozita që të vitmarri pushtetin në Kavaj në mënyrë tavolinë. Por kjo është një situatë që nuk duhet të shëndot normalisht. Prodhoi tension? Unë mendoj që uroj më shumë shpirt që mos prodhoi, po jam I sigurt që provokimet e policisë dhe të Partisë Socialiste do jenë mëdha. Edhe kam frikë se do të prodhoi tension. Edhe tensioni ka për të ardhur dhe vetë nga reagimi I qytetarëve të Kavajës rreth parë. Mbajni mend sepse mos harroni që janë qytetarët e parë që janë ngritur në vitin 90, që në mars të 90-s që janë ngritur të parët që kanë reaguar. Mos e harrojmë të qyshni një ndeshje futbolli që ka qenë në stadiumin e Kavajës dhe pastaj është shtrirë ditë pas dite ka dhe viktima të dëshmorin e parë. Të dëshmorin e parë. Jo si Buda, është dëshmori I parë I Demokratisë së Kavajës. Kadilli, jemi në një javë intensive edhe negociatash, domethënë pritet të vi në ambasadori gjerman, pritet të arrijë ndonjë gjë. Jeni optimist? Duke patur parasysh edhe qëndrimin që keni ndaj ndërkombëtarëve, domethënë, ne kemi një qëndrim të qartë me ndërkombëtarët. Të njëjtin qëndrim për kauzën që kemi me shqiptarët, me atë çfarë dëgjojnë qytetarët shqiptar, të njëjtin qëndrim kemi edhe me ndërkombëtarët. Natyrisht, informacioni që mbledhin ndërkombëtarët nuk është I të njëjtit me të njëjtën sasi ajo çfarë shkon nga opozita dhe ajo çfarë shkon nga qeveria. Kështu që merr gjithmonë kohë dhe ky është objektive edhe kur kemi qenë ne në pushtet me opozitën e dikurshme që sot është në pushtet. Pra, mjetet që ka dhe kanalet që ka majoranca janë shumë të mëdha. Dhe majoranca ka shfrytzuar çdo lloj kanali për të furnizuar ndërkombëtarët me versionin e saj të ngjarjeve të Shqipërisë. Ndërkombëtarët do kenë fatin e madh në nivelet më të larta për të dëgjuar dhe për të ballafaquar qëndrimet. Pra kanë marrë raportet e majorancës, kanë marrë dhe raportet e opozitës, kanë marrë dhe raportet e shërbimeve të tyre diplomatike apo qoftë edhe informative, por asnjëherë askush nuk mund ta shpjegojë më mirë gjën se sa ata që janë që vuajnë kuris, asnjë lloj raporti. Kështu që fati më I madh nuk e kishin këtë raport,
në momentin që fati më i madh, fati më i në Gjermani, domethënë ishin deklarata të forta. Jo, patjetër që kanë qenë deklarata të forta. Madje deklarata shumë të qarta me tone të qarta tifozlëku, dhe kjo i ran sy gjithë kujt, sepse ishin jashtë çdo lloj stili diplomatik. Dhe deri lart, ministri i jashtëm. Politet më dhe ministri i jashtëm dhe ministri, kështu për stil të pakujdesshëm, qortohet presidenti i Amerikës. Nuk duhet kemi komplekse për të dhënë opinionet konkrete për një shembull se si një ministër i një vendi, qoftë edhe ky i madh dhe i lavdishëm apo i suksesshëm si duash ta marrësh, qëndrimin e kishte jo korrekt. Pse? Një, gjuha ishte as pak diplomatike dhe e dyta, çështjet e Shqipërisë nuk i trajtoi. Nuk e përmendi kur çështjen e standardeve në zgjedhje që po e kërkon një opozitë të cilën e kishte përpara syve, para dritares. Nuk e tha si shqetësim që standardet e zgjedhjeve janë të rëndësishme. Nuk e tha. Droga ekziston. Nuk e përmendi drogën. Kur nga raportet e shërbimeve gjermane që janë nga shërbimet më të mira, vinë më shumë informacion se nga kudo tjetër se çfarë po ndodh me drogën në Shqipëri. Azilandët. Nuk përmendi azilantët, po atë ditë ka qenë dhe ministri i jashtëm i Hollandës, i cili nuk e ka vuajtur presionin e azil kërkuesve shqiptar siç e ka vuajtur Gjermania. Në Gjermani bëhen fjalë për dhjetra dhe qindra mira. Në Hollandë numra fare të vegjël, por ai i Hollandës shumë korrekt tha: Shqipëria nuk kualifikohet si një vend nga i cili ne presim dhe mund të japim azil. Nuk presim azilant dhe nuk japim azil. Dhe bëri përpjekjen në shërbim të vendit vet për të demoralizuar çdo njerëz që ndoshta nuk e ka menduar që edhe mos edhe mbase marrim azil. Gjermanisë ju shqyen dyert nga shqiptarët që shkojnë të jetojnë atje, që edhe kërkojnë çdo lloj marifeti për të marrë azilin, sepse ju duket një mënyrë mirë për të siguruar dokumentacionin dhe të jetojnë atje. Arsyet nuk i kanë dhe aq azil politike se sa i kanë ekonomike, dhe ky ministër nuk kujtohet që ka këtë problem ta përmendi. Pra presim një qëndrim të ri nga negociatori jo, gjerman? Jo, nuk pres qëndrim të ri apo të vjetër. Unë pres që negociatori gjerman të vi dhe të dëgjoj vetë se çfarë ka ndodhur. Po them një detaj nga takimi i ministrit gjerman, sepse ai bëri deklaratë para se takoj me liderin e opozitës, edhe kjo është një kapërcim. Është një kapërcim në gjithë teknologjinë e komunikimit të qeverive dhe vendeve me njëra tjetër, nuk mund të ndodhi që ti deklaron gjithçka përpara se të kesh takuar një palë aq më tepër që pala ti e ke fare të qartë se shef edhe me syrin, nëse s'ta ka thënë ambasadorja apo dikush tjetër, e ke syrin, e ke parë që ka një protestë para zyrës. Ta bën pyetje disa herë te gazetarët. Pra nuk mund të kapërcehen. Dhe pastaj takon opozitën, pra takon palën tjetër. Dhe mbasi takon palën tjetër dhe kur i jepet një shembull se deri ku ka arritur kriminalizimi, përfshirja e krimit në politikë dhe në administratë, kur i dha shembulli i Lezhës, ku Partia Socialiste humbi një mandat, sepse nuk mundet të kishte më në listën e vet një njerëz që ta mund ta merrte mandatin që i mbeti vakant. Dhe habia ti mas shpresë famshme what, që është kjo, tregon që edhe i kur ka folur nuk ka qenë fort i informuar dhe i përgatitur. Ose ka aktruar, po në fund fundit është një provë që edhe atë e ka vënë përballë sfidës së ndërgjegjes vet. Pra nuk është qendrimi i qeverisë gjermane, do thonë. Jo, nuk thash që s'është, mos ke kuptojmë. Po japim një aspekt, se po ta presim bardhë zi, i mirë i keq, nuk është përgjigje, aq më tepër kur flasim për diplomaci. Po them që ai mbajti një qendrim të caktuar të qeverisë gjermane, të cilin e çojnë ekstrem me gjuhën e tij jo të përshtatshme diplomatike. E dyta, nuk përmendi disa probleme të Shqipërisë, as drogën, as kriminalizimin e politikës, as standardet e zgjedhjeve. Injoroi çdo argument që opozita është në rrugë, po as kur mos ishte në rrugë, për gjysmën e këtij vendi, ai injoroi gjithë argumentet. Dhe nuk mbrojti as interesin e vendit vet tek e fundit, të fliste për azilin sepse po të përmendte azilin, vetvet ju do të thoshin, "Ora, ky vend i prodhon azil." Për azil kërkues, çfarë vendi që ka? Dakor? Ky është çfarë them për Gjermani, nuk ka pse themi mirë apo keq. Çfarë për atë që shkoi? Për atë që vjen dhe negocion dhe hyn si ndërmjetës për të negociuar, do të kujtojmë dy gjëra. Ka ndryshuar, është një gjë shumë e rëndësishme për zgjidhjen e problemit shqiptar sot. Fakti që vjen një negociator zyrtarizon krizën, të cilën ka tentuar ta injorojë majoranca. Duke thënë që nuk pyesim, nuk dimë çfarë do opozita. Ky është stili i prerëshëm i Ramës. Duhet i bëj thirrje kujtesës suaj po dhe të atyre që na ndjekin. Kujtesa do të na sjellë shumë bujt ngjashëm. Opozita bojkotoi parlamentin. Ndërkombëtarët erdhën thanë, jeta politike bëhet në parlament. Sa shumë e din ata? Ashtu bëhet normalisht. Kur ka politik.
Po kur ti ke një bandit që godet deputetin, ma dhe sulet dhe shoku vet të godasit e imbrapa kurizit, dhe këta edhe pse janë të filmuar, qojnë në gjykat dhe kjo gjykata që u dashka reformuar e reguluar, i nxjerrt pafajshëm, por nuk thot asnjë fjalë. Kryeministri që këta i nxjerrt pafajshëm, megjithëse kemi parë me sytan, mund ta kesh në celular akoma videon kur goditet një deputet. Ne bëjmë këtu në parlamentin. Të gjithë ndërkombëtarët tashin shkonin në parlament. Sa aty bëhet jeta politike. Si u bë jeta politike? Pastaj doli Rama dhe thoshte, ku diun shkërkon opozita? Ata se din shkërkojnë, ata janë krizat e tyre të brendshme. Po pastaj këta doli që u dashka bërë një marrëveshje politike, që u bë marrëveshja Krishtlindjeve 2014-s. U bë një ligj për dekriminalizimin. Mi gjeni ku janë 19 kriminalët tot. A më fal? Ku janë 19 kriminalët? Ka më shumë se 19. Pse po bëjnë zgjedhjen kavaj? A ishte ky kryeministër që i thoshte, hajde këtu ti kriminali im, shpërndat ca tesëra partie. Ka gjë më të turpshme, po mund të rinë njeriu ta duroj këtë lloj kryeministri? Ky popull ka duruar dhe më keqëra, ka duruar në Verozhën. Po të tilla kanë qenë konjunkturat, edhe ndërkombëtare, Ram në një vend tampon, Perëndimi nuk kishte autoritet për të influencuar, Lindja kishte, Ajsa kishte, dhe s'u mor njëri me ne. Për stabilitetin, është braktisur Hungaria dikur, në kundër revolucionin e famshëm 56-s. Po po njësti ministër gjerman, po në vizitën në Tiranë, na thot, në Turqi është demokracia shumë e rëndësishme, jo stabiliteti. Nëse në Shqipëri na thot stabiliteti është i rëndësishëm dhe jo demokracia. Prandaj si vërsa domethënë në kundër të. Prandaj qëndrimet e majorancës janë të tilla që përsërisin vetveten. Nuk kemi kriminal në parlament. S'dim çado opozita. Ky është turp, po i nxini faqen në Shqipëri së rivëri. Doli që ishte plot parlamenti, dhe gjysma ikën. Nuk ka drogë Shqipëria, jeni vetëm ju që shikoni, sa i mirë ta irin e besojnë më shumë se klerikët. Shumë 99.9%. 99.9% apo 8% u azjesua. Në një kohë që kishë kontroluar, Guardia e Finansës 17% të teritorit, mos harroni këtë. Dhe ku është droga? U kthyem nga fushata, se ne kemi pasur fatin bashkë me kolegun, të bëjmë fushat në Dibër. Pse në opozitë i detyruar të mobilizosh gjitha forcat. Synim dot. Dhe syet dot nga droga. Dhe deklaronim, thonim në këtë fshat e ke, ja ku e ke shefi policis, nuk shkoj kur njëri. Kur u këthujem dhe deklaruam që ndodhi në Dibër, kryeministri thoshte, ku është kjo droga, mos e pa njëri? 10 milion se pa njëri? Falë bardi, 10 milion lek dënymi në vit që kështë do më qera fshatarët, që vishin njërës nga zona jugut. Dhe punon. Ti kemi takuar atje, punon. Dhe kemi parë me sëton, dhe ja kemi denoncuar, me emra, me vënd dhe me... Qërë të bëjmë të vërë? Ku është kjo droga? Vetëm ta do një të nëzini faqen Shqipërisë, ne ishim të këqind, sa i mirë të airin e besojnë më shumë, dilin sondajet të zotërisë, që i bënë vetë, që i besojnë më shumë sa i mirë se klerikët në Shqipëri, dhe pasaj kërë sa i mirë në doli që i ku, dhe një gjë, se më kujtua nga shëmbull që mori pak më parë dashi, kontrolohet teritori, një mistri, u shpalë si armik, si me qenë kobura. Armbajtje pa leje. Armbajtje pa leje. Po mi ma i një aeroporti këtu në... Këtu më këtë dera shpis në ishëm. Nuk e pas një policë këtë, një kilometre gjysëm e aeroport. Pra do të thotë... Bina avionet që mu shkojnë. Është prova e qartë që ajo bëhet me bashkëpunim me strukturat e shtetit. Dhe këto struktura e shtetit quhen polici në këtë rast, nuk quhet gjë tjetër, nuk ka faj në këtë rast Ministria e Bujqësisë. Kohët e fundit kemi pasur një goditje brenda policisë, domethënë kemi shumë të arrestuar. Ta jap punë për gjithë, faqë se po ta shumë shpejt. Ti je sigur një herë që këto goditjet e fundit që kanë qenë kaq të forta, nuk janë goditje policisë. Janë goditjet e prokurisë së krimeve të rënda. Në bashkëpunim me institucionet të tjera, legjislatuese që është shërbimi informativ, ka, nuk thash, nuk kam, ka dhe struktura mrena policisë të cilët janë në vërtet të ndershme dhe korrekte. Por janë shumë pak. Edhe të jeni sigurt ku mund të ndodhi në një vend botës, po themi të Europës, që të vjedhin të gjithë dokumentet sekrete, 20 dokumente sekrete, sa po ikin ministri i mbrojtjes. Ma jep shpjegimin. Pse su vodhën të përpara se të ikin ministri i mbrojtjes? U vodhën dokumentet sekrete në kuponin e policisë së shtetit. Imagjino që ndodhë në këtë vend. Pra, edhe të goditë që të prokurisë së krimeve të rënda. Është hapur një çështje në lidhje me këtë gjë. Po le të hapet çështja. Nuk është ky problem. Po nëse dikush i ka marrë ka zgjedhur apo ka çon shtëpi ato, hajde. Ku arrin? Ku arrin që në policinë e shtetit letra që vijnë, letra porosi që vijnë nga jashtë shtetit, nga homologët e policisë së shtetit, zhduket ose nuk referohet letra. Ku notë që informatorit më të mëdhej janë brenda policisë së shtetit dhe informohen njerëzit me pushtet përpara se sa të bëhet reagimi nga ana e prokurisë apo e policisë. Pra, të jeni të sigurt që
problemet e mëdha që ka shteti shqiptar janë mëdha. Shtrohet pyetja për problemin e situatës së drogës, sepse realisht viti 2016 është në kufit maksimal të maksimalizimit të votës. Pse sulm mall drogën 2013? A ishim ka fushatë elektorale? Pse se mall në 2012, po të kishte qëllimin qeveria e Partisë Demokratike në të kohë, apo Partia Socialiste një vit mbas zgjedhjeve, nuk e bëri gjë të tillë. Po ishte direktiv një vit përpara zgjedhjeve, një vit përpara zgjedhjeve sepse droga ka ciklin e vet. Mbillet në mos gabojnë në majin e qeshorin, edhe korrën në shtatorin, në tetorin, edhe të vinë gjithë të ardhurat tjera. Mbaron zgjedhjen në shtator, fiton Zoti Rama me gjithë malavitën e vet me gjitha gjërat, pastaj thot vazhdoni prap, sepse ju e haqu parat tek zgjedhjet. Pra t'jeni të sigurt që nuk mund të ndodhë ndryshe. Edhe për këtë jam i bindur edhe të gjithë informacionet këtu të shojnë. Po, për të dhënë situatën shtatore. Nëse të bëja një vetëm një moment, por vetëm për të dhënë disa shembuj konkret. Si ndikon krimi, përfshirja e krimit në politikë dhe e drogës në politikë? Lazarati u bë gogol. Një fshat është drejqemori. Nuk është një rajon i Shqipërisë, është thjesht një fshat. Fshati i madh, po një fshat. Një territori i caktuar, aq hektar janë. Aq për 1 milion rrethana ka mbetur i izoluar, i shkëputur, ndoshta jashtë kontrollit policisë etj. Por Lazarati, me gjithë famën e keqe që po japin pa të drejtë edhe banorëve që jetojnë atje, po me që është kthyer një kod komunikimi mes nesh, Lazarati i djathtë ka qenë që nga 91-shi, që janë bërë zgjedhjen në Shqipëri e deri më sot. A ishim në pushtet, a ishte PS-ja, a pati droga, s'pati ishte droga? Ka patur akuzat që kontrolloi nga Partia Demokratike, domethënë. Ori djathtë kanë qenë. Ka votuar edhe kur nuk ishte shfaqur kur droga në fjalorin ton si qytetar e institucional si duhesh. Dhe vazhdon të jetë i tillë edhe mbasi u pastrua nga droga si çdo Partia Socialiste. Pra vazhdon të jetë i djathtë. Prap djathtas votoi edhe në 2015-ën në fundit kemi pas votime në Shqipëri. Çfarë ndodhi që eksaktësisht në bastionet e Partisë Demokratike përfshihen kriminal, njerëz me rekorde kriminale dhe drog. U ndryshua tesuti politik i Shqipërisë. Kavaja nga bastioni i Shqipërisë i PD-s kthehet në bastioni i PS-s. Kurbini, Kruja, Malësia Madhe, tani dhe Dibra. Njëst fort. Ja çfarë ka ndodhur? Përfshirja e krimit, kriminalëve, njerëzve të lidhur me kriminalët dhe parave të drogës ndryshon politikën. Prandaj ne nuk pranojmë të bëjmë zgjedhje të tilla. Sepse do ndodhi e njëjta që pam në Dibër. Dibra që prova e krimit e pam në tavolinë se ç'ndodhi. Ditën e votimit me kollare, përpara ditën e votimit vishin njerëz qetësisht ditën e votimit. Nuk ishte problem, ishte përgatitur gjithë punën përpara, ishin paguar, ishte bërë presioni pa diskutim shtetit, gjithë struktura qytetërore që ishte bërë edhe ishte zauruar totalisht. Por të gjithë personat që ishin parcelat me drogë në të gjithë territorin e Dibrës, të gjithë janë thirrë dhe ato ku nuk ishte sigurinë, ato fshatra të cilët do fitohej, është thënë ja ku këtë fotografuara, ja ku është parcela jote, nëse nuk fitohen të fshat, nëse ti do jesh më në burg. Vajti vllaj, që para të pagoj 1000, mori vota që përdor metoda presioni domethënë. Sepse pse po e themi këtë rast dhe mora këto shembuj. Dihet botërisht që nga 91-shi këto rrethe dhe zona që unë përmenda kanë qenë bastione të djathtës. Nuk po akuzoj unë, pse se ka bandit kryetarin e bashkisë të Vlorës. As të Korçës. Si thu dot. As të Fierit, më nuk e kanë dashur kënd, nuk e di. Deputet ka qenë, koleg, e kemi pasur. Korrekt, ne duke nuk di në histori për të. Po sepse janë bastionet të PS-s, ata i fiton votat se socialistët shkojnë në radhë si gjithmonë votojnë. Atje ku ka pas demokrat, atje ka bërë presionin, atje ka bler votën. Po tani e kuptojmë se çfarë po ndodh në vend. Po ne në Korç, në Vlorë, në Fier, nuk kemi vajt me bandit. Që të përgjigjem me të njëjtën mënyrë. Ne kemi vajt me njerëz dinjitos. Në Korç, rektorin e universitetit kandiduam. Në Fier ish ministrin e drejtësisë. E njëta gjë në Vlorë apo në Dibër? Së fundi. Dhe në Dibër në pasionin tonë, ne vetëm me njerëz që kanë karriere, me një njerëz të nderuar, me përvojë, me të gjitha, dhe vjen një tjetër që s'dinte as të flisë ai shkreti, por të gjithë dibranët thoshin, "Ky nuk është ky kryetari i bashkisë." Kryetari i bashkisë është ai tjetri. Dhe i tjetri pasi zgjodhi kryetarin e bashkisë, tani po do të vëjë vajzën deputete. Dhe na dalin çam në Dibër. E kupton ti çfarë bën droga më? Dhe krimi. Dibranin e bën çam. Dhe Sula? Është problem shumë i madh edhe mirë, në radhë parë mu vjen zor si qytetar i këtij vendi që për ditë ekranet televizive flitet vetëm për kriminalitetin.
tërësi, flitet madje aq lart është gjithë problemi i kriminalitetit, kur flitet edhe për strukturën shtetërore dhe në parlament. Nuk është detyrë, un kam qenë vetë deputet 8 vite dhe po ju them që kur i marr vitin 2005 në parlament, sigurisht mund të kishte nuanca të caktuar tendenca apo themi të caktuar të X apo Y deputet ishin me gishtë ose për mos më thon fare. Në vitin 2009 erdhi zoti Rama që bë sistemin proporcional rajonal, filloi ta fusi këtë lloj gjëje në zonën e qarkun e Lezhës. Aty filloi dhe 2013 u mbar gjithë parlamenti dhe gjithë zona ashtu si bëren analizën dhe bardhi që të fortët një personat të cilët kishin lidhje me krimin 2 dhe personat të cilët ishin marrë me trafiqin 3, këto ishin të personat kontingjent. ADAP kontingjent të cilët kontaktet e Partisë Socialiste dhe zoti Rama ishin vetëm me këto persona. Dhe realisht, ore, mos bëjmë sikur nuk kuptojmë e nuk shohim dhe nuk e dimë. Mos harrojmë që populli shqiptar është një shumica e njerëzve janë të varfër. Janë të dhunueshëm, do të thosha. Janë të manipulueshëm. Kanë probleme të tyre. Edhe për qoftë edhe për një vend pune. Qoftë edhe për aq për dy lekë që janë paguar nga Partia Socialiste nga njerëzit, qoftë edhe me suporte të tjera. Edhe sa bëhet fjalë për të deformuar rezultatin? Pa bëhet fjalë për 10%. Po 2% apo 5%? 5%, 2%, 5 deri në 10%. Ka i bëhet ajo, se diferencat e partive këtu janë. Atëherë në këto zonat, të cilët i ishin bastionet e Partisë Demokratike, Rama zgjolli të gjithë metodikën për t'i marrë më të fortët, i mblodhi. Dhe dim gjithë shprehjen e Mustafa Nanës. Të ngrumbullojmë gjithë qelpsirat për të rrëzuar Berishën e Partisë Demokratike. Është një shprehje e famshme që tregon më tamam sepse si do të vinë në pushtet zoti Rama. Por mos harroni që un prap jam i bindur që Rama në mënyrë absolute nuk do të heqë dorë nga të fortët. Ndoshta është në psikologjinë e Ramës edhe mënyrën se si jeton jetën Rama, të bashkëtesës ose të marrëdhënieve, të drekave, darkave apo të komunikimeve me të fortët. Si mund të mendosh? Unë nuk mund ta mendoj që kryeministi i një vendi tim mund të urit me të fortë. As imagjinoj. Nuk imagjinoj dot për një deputet, nuk imagjinoj dot për një kryetar bashkie, të cilët në momente të caktuara në rrethana të rastishme mund të ndodhet me një qytetar të tillë dhe që mund të ketë një foto të cilët mund të përdoret ose të keq përdoret dhe nga politika apo nga vetë personit të cilët intereson një gjë të tillë. Pra si mund ta mendosh këtë lloj gjëje? Pra un jam i bindur që zoti Rama dhe Partia Socialiste me të gjithë rekordet që kanë treguar gjatë tyre 4 viteve, arrogancën, fudulliku, presioni, vëllezër, Rama thotë do bëjmë shtet. Po të kuptosh fjalën që thotë Rama do bëjmë shtet. Dakord, jemi të gjithë qytetarë që duan shtet. Po si bëhet shteti? Duke shtypur fugaret, duke futur në burg për gjobën makinë. Normal më do të futet në burg, do të dënohet për gjobën makinës, si për rripin, për gjobën, për parkimin, për energjinë, për gjithçka. Por kjo është metodika që sulmo, nështro fugaret, shtresën e mesme dhe të varfrit dhe shtresa e lartë oligarkët do të përfitojnë. Se është terreni pastaj. Ju jap një statistikë. Vetëm ka dielli. Fjalë fundit, lutem, fal. Një statistikë. Mesatarisht 15% e popullsisë Shqipërisë jeton në nivelin minimum të varfërisë dhe niveli minimum i varfërisë është 2 dollar dita për një familje me 4.2 persona. Po le të themi me 4. Pra është një varfëri ekstreme. Ky njeriu është i ekspozuar ndaj presionit për të marrë ato 2 dollarë të ditës që me 100 i shtyn 50 ditë. Prandaj mbahet në varfëri vendi dhe përdoren ata njerëz që din ta bëjnë këtë gjë dhe e dyta dhe ndikojnë 15% rezultatin ata, jo 1, 2, 5, dhe dyta, kjo është strategji nga Rama, nuk ka të bëjë me socialistët. Se kur Rama ka ardhur kryetari i Partisë Socialiste, mund të ketë gjetur dhe doktrinar shu komunist aty. Mund të ketë gjetur e koma dhe Servet Plumin në atë kohë, që mbahet si profesori marksizmit. Mund të ketë gjetur dhe Njësi Gramoz Ruçi, që ka qenë ministri fundit, dhe kryetari i shoqatave që ishin to vullnetar të Enverit. Mo, socialist komuniste që ju në atë, për logikën tim, po është politikan. Ka pasur aty profesor Recep Mejdan, më thet tash. Si ka këta? Kur e shikon, është i rrethuar nga këta të tjerët. Pra i solli, nuk i gjetin Partinë Socialiste. Pra nuk është Partia Socialiste që prishi Ramën, është Rama që po prish Partinë Socialiste. Edhe nga bashkëpunëtorët e vet më të afërt, siç kanë qenë Blushe me kompani e tjerë, nuk më duhet se janë çështje të tyre të brendshme, por doja ta bëja këtë ndarje, sepse s'do të thotë socialist baras kriminal. Apo drog. Do të thotë Edi Rama me një projekt të qartë përdor një makinë të madhe elektorale që është Partia Socialiste dhe i mbivendos projektin e krimit. Supozojmë që nga negociatat e kësaj jave
Ramën dhe jep dërheqjen. Është e gatshëm Partia Demokratike të futet në zgjedhjet e 18 qershorit? Ne kemi qenë shumë të qartë që nga protesta e datës 18 shkurt. Për kujtesë, ju them, qofse nuk e kujton njëri, mund të riktheheni të shikoni kronikat dhe fjalimin e kryetarit Basha dhe ka qenë i qartë. Ne kërkojmë një qeveri teknik e cila duhet një të garantojë zgjedhjet lira të ndryshme, të çojë deri në fund procesin e dekriminalizimit dhe të marri masa serioze për luftë kundër narkotrafikut. Sa kohë duhet për këtë? Atëre, të bjem dakord për qeverinë teknike. Të bjem dakord për, okay, hajde shkojmë bashkë. Atëre, të bjem dakord për qeverinë teknike. Të bjem dakord që kjo qeveri ka këtë mandat dhe pastaj kohën e cakton marrveshja. A mjafton, a bin dakord njerëzit që ka bëhet për 10 ditë, ta bëjmë për 10 ditë. A duhen 100 ditë, ta bëjmë 100 ditë. Po të kishte dëgjuar Rama dhe reflektuar që në 18 shkurt, natyrisht 18 qershori ishte një datë mbasa optimale. Por Rama, akoma dhe sot, ne jemi në ditën e 67 apo e 8, s'po i numërojmë as ditët, se për ne s'kanë më rëndësi, për ne rëndësi ka objektivi. Jemi në protest dhe fillon me strategjinë e përreshme që përmendëm parë. Njëherë tallet, bën sikur nuk e kupton çfarë kërkon opozita, tenton ta bëj pasaj të paqen. Tenton mbrëm në lajme, po ta shikoni se i ka bler mediat. U reduktua në minimum koha për transmetimin e lajmit që ndodhin protest. Merë kraso lajmet e 2011-ës, kur Dogji Goma e tjera, kanë qenë lajmi shumë më i gjatë me kronikat për atë ngjarje, se sa për ngjarjen e djeshme. Dhe ishte gjitha me porosi ti, të zhdukeshin nga titrat ngjarje protestës. Mundë cishtë të mos debatoj, por nuk menaxhon dot ka që kolaj, sepse ishim përgatit programet. Pra, fillon me talje, vazhdon me ignorim, dhe në fund, ullet. Dhe, pse mos e bënda gjitit në parë? Pse do të alodhje dhe popullin dhe ta çoj në nivele ku edhe datat 18 apo diçka e tillë duken jo realiste më. Kemi zgjedhjen e presidentit që kanë filluar raundet e para, janë konsumuar, mos është një strategji për ta çuar vendin në zgjedhje parakoshme, diçën gjitha fazat. Për ne nuk ka pikë rëndësie. Për të dhënë mundësi të opozitës që të Për ne nuk ka asnjë lloj rëndësie sepse ne nuk mund të regjistrohemi në zgjedhje pa qeverinë teknike. Ti u shpjegoj diçka shumë thjeshtë, lutem, që të kuptohemi. Pse kërkojmë ne qeverinë teknike? Ne duam garanci për tyrë në zgjedhje. Në këtë vend zgjedhjet janë prishur rregullisht. Përgjegjësinë e parë ka pas Partia Demokratike në 96-ën, dhe të gjithë dimë që ndodhi në 97-a. Përgjegjësinë e dytë kishte pas Partia Socialiste në 2001-ën, që u detyrua nga ndërkombëtarët dhe i thanë, i ke marrë 88 vota, po nuk do ndryshosh asnjë kod dhe nuk do zgjedhësh ti presidentin, megjithëse i kishte votat. Pra kishte edhe këto që më ka votuar populli etj etj me dushkun e mendet tash. Dhe u detyrua në maj të 2002-shit u bë një marrëveshje midis Zotit Berisha dhe Zotit Nano, kryetarët respektiv të forcave politike. Marrëveshja ishte të krijohet një komision bipartizan, pra dy palësh, me të drejtë veto secila pal, dhe ky komision do ishte në thelb marrëveshja politike, që palët, ligjin e ekzistues të zgjedhjeve do ta përmirësonin duke bërë çfarë kërkon garanci më shumë opozita? Majorancat e japi. Dhe gjithë puna e këtij komisioni ka qenë pambarimisht negociat. Opozitat kanë kërkuar, ne, ata, pasaj ne, opozitat kërkonin dhe majorancat lëshonin, jo me dëshirë të madhe, po lëshonin. Sepse ndryshe, palët nuk i pranonin zgjedhjet, nuk pranonin rezultatin, nuk hynin në zgjedhje. Kemi dhënë asnjë Ramos hyrin zgjedhjet e 2006-s, ishin 30 ditor dhe u shtyn për në 20 shkurt të 2007-s zgjedhjet lokale. Dhe ne ishte certifikatave domosdoshmë. Po, u shtyn pra pse? Sepse ky shtet mbahet mbi këtë marrëveshje, marrëveshjen e zgjedhjeve. Nëse marrëveshja e zgjedhjeve, që ta mbaroj lutem, nëse marrëveshja e zgjedhjeve nuk funksionon, nuk ka zgjedhje. Nëse nuk ka zgjedhje, nuk ka institucione legjitime. Bien që zgjidhet. Më shumë për zotin Sula, e ka kondicionuar me reformën drejtësimeve të tingun. Të keni gjë parasysh, dhe këte e theme bindet plot, më interesuari për vetimu që mos bëhat o Zoti Rama, pavarësisht që e shetë problemin të opozita, pse është më interesuar? Të kemi gjë parasysh, jemi në fund mandat të Partisë Socialiste, 4 vite, dhe zollumet më të fresta, më të mëdhaja, më skandaloze janë të 4 vite. Dhe në momenti që realizohet vetimu, sigurisht që njerëz të Zotit Rama, do të ministra apo njerëz të tjerë janë të parët të cilët do të kenë janë të ekspozuar. Duhet të ndaj një gjë. Jemi të sigurt për këtë punë. Nuk është se Partia Demokratike Zot veçanërisht Zoti Basha, personalisht Zoti Basha, veçanërisht Zoti Basha, po ja theksoj, është tepër interesuar për vetingun. Po
mund të drejtohem vetëm me një logjik shumë të thjeshtë. Ka viti 4 që Zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Po të ngjosh analist, media, majorancë, shpifës, kudo që nuk akuzon një Zoti Basha për hajdutlik. Për vjedhje. Nuk akuzon, se s'ka çfarë të thotë. Sepse po të kishe qoftë vetë një inflacion më të vogël, më të kishe një inflacion më të vogël, tafërmet e Zotit Basha, Zoti Basha, të jeni sigurt që do ta kishin bërë fertele, kur thuhet. Por nuk e kanë gjë të tillë. Pra nuk është bllokuese, nuk është interesuar Zoti Basha për bllokimin e vetingut. Por mos harrojmë që Zoti Basha është politikan. Duke qenë politikan, normalisht vetingu nuk është u bërë problemi një muaj apo dy muaj më vonë apo 6 muaj, sigurisht është rëndësishme të bëhet që do të bëhet në mënyrë absolute, dhe sidomos ditën e fundit Zoti Basha ka artikuluar mjaft qartë që veri teknike votim i vetingut. Por mos harrojmë që në mënyrë absolute nuk është normale dëmi më të madh se sa vetingu e ka sjell vetë Zoti Ramën në drejtësi për gati 2 vite, 1 vit e gjysëm. Ka zvarritur. Pse? Jo, ju lutem. Artikulimi i akuzës të përditshme që i bëhet gjykatës dhe prokurorëve, sistemit të drejtësisë bën një krahasim. Dje Zoti Veliaj me të marifetlikun e vet, tha një orë bllokuat Tirana, miliona euro ha dëmë tha. Shteti shqiptar bashkisë. Po një vit e gjys drejtësia, ç'a dëmi kushtohet që ti thosh kriminal, bandit. Si mund të flasë kjo ministri i vendit? Arrin deri atje që të gjithë proceset, të cilët janë procese për të futur në burg bashkëpunëtorët e Zotit Rama, por njerëz të cilët ka shkelur ligjin të Zotit Rama, dalë pa fajshëm. Së fundi mori frogë. Mori frogën, mori të që së fundi mori pavajsin. Jepi shpjegim. Dosje përgatitur nga, prokuroria kërkon 25 vjet, gjykate të jeni sigur që është gjetur mekanizmi që të bëhet presioni atyre gjyqtarëve, trupës gjyqësore të cilët duhet të fitojnë. Mos harroni, është kapur mat, Zoti Veliaj, i fotografuar me prokurorin e Tiranës. Për drek, për para një qështet vetë i kishe denoncimi që është bërë. E shumë, po ju them, e shumë rase. Ne dimi e tojmë këtu, mos bëjmë si ku s'kuptojmë. Pra, në Shqipëri funksionon kjo. Më i forti, kriminelet, më të fortët dhe pushteti, bëjmë presionin drejtësisë. Gjithçka derivon nga politika. Edhe në qoftë se politika është ajo e të cilët sigurisht nuk i bëjmë presionin drejtësisë. Dhe drejtësia, mos harroni një gjë, nuk e pasron politikë drejtësinë. Drejtësia në gjithë botën vetë korrigjohet nga vendimet e gjykatës të cilat. Por sigurisht, ka tre shkallët. Por mos harroni edhe një gjë tjetër që duhet bërë reforma. Pa diskutim duhet bërë reforma. Duhet bërë edhe duhet bërë. Kemi ne si majorancë të djeshme, unë mbaj më shumë mirë në parlament për tre ligje që nuk kishin të kësaj kaq rëndësie, si vetingo, për të qenë negociatat për të marrë statusin e vendit kandidat për në BE, nuk votojnë. I famë shqiptar kufirit. Dhe më e rënda ishte që ato tre ligje i kishte miratuar në komision, pra ishin bërë siç donte Rama, nuk ishin bërë kundër vullnetit të Ramës. Dhe u votuan thjesht gjest i votimit ishte. Pra këto dhe ne nuk i kemi votuar në fazën e ndryshme. Ne nuk i kemi votuar 6 nga 7 ligjet e reformës në drejtësi. Pse? Njëri u bë sipas marrëveshjes së 22 korikut. Sepse atë e monitorojnë amerikanët, dhe amerikanët e detyruan Ramën të mbante për BKH-n. Po, për Byron Kombëtar të Hetimit. Atë që do të bëj pastrimin e vërtet të politikës e bën BKH-ja. Byroja Kombëtare e Hetimit, ajo FBI-ja e famshme kundër politikës shqiptare, ajo e bën punën. Po nuk kapi gjë ajo, s'ka çfarë të bëjë gjyqtari, as prokurori. Po nuk punoi mirë ajo. Atë e kemi miratuar ne. Nuk e thot këtë gjë. Sepse ajo miratua nga presioni amerikan se ishte nën kujdesin e amerikanëve. Europianët nuk patën fuqi t'ia imponojnë Ramës respektimin e marrëveshjes që kishte bërë që të 6 ligjet për reformën e institucioneve të drejtësisë ta bënte me mirëkuptim me opozitën. Pra nuk e bëri siç kishim rënë dakord, siç e ka kushtetuta dhe nuk e mori miratimin ton. Ndërkohë që ato tre ligje ishin bërë në bashkëpunim me ta, ishin kaluar me konsensus në komisionet parlamentare dhe s'kishte asnjë vërejtje, edhe kur i miratoi nuk bëri ndonjë ndryshim. Ai thjesht nuk jepte vet votën dhe mbajti zvarr procesin. Ja çfarë dallimi kemi me palën tjetër. Ne jemi të gjithë dëshmitarë në këtë 27 viteve që jemi në një moshë të gjithë kemi memorien edhe të kthehemi kujtesës që nga viti 90 dhe zgjedhjet 91 zgjedhjet e para. Partia Demokratike ka përgjegjësi për gjatë këtyre 27 viteve vetëm në vitin 96 zgjedhjeve të kontestuara. Po normal dhe pranojmë gjithë këtë gjë. Partia Socialiste, me analizën, viti 2001, zgjedhje totalisht të kontestuara për pjesën policinë, në mënyrë
Përpërësysh, Dushku u kërkuat përsëritje 24 mandate, nuk u përsëritën e shumë gjëra të tjera. 2013-ën, 8 vite që ishim Partia Demokratike ishim në pushtet. Si mund të fitonte zoti Rama në zgjedhjet e vitit 2007? Nuk ishte ngjelje e majorancës atëherë të manipulonte zgjedhjet nëpërmjet korrupsionit, nëpërmjet presionit. Për 300 vota është fituar. Në Durrës është fituar për 300 vota. Realizuar, nuk ka pas kontestime. Dhe zoti Rama thotë, si ju thotë, gjykoni dhe mendoni për një proces i cili nuk ka ndodhur. Por jo, ne jemi të bindur që do ndodhë kështu sepse të gjithë simptomat dhe të gjithë argumentet të çojnë që zgjedhjet e 18 qershorit janë të zgjedhjet të manipuluara. Dhe po garantoj një gjë që Rama nuk kërkon vetëm të marrë pushtetin. Rama kërkon të asimilojë totalisht opozitën, s'do opozitë. Nuk mund të ikë Rama në pushteti. Rama ka ndarë mendjen që do të rrit 30 vjet, 40 vjet pushtet. Është politikani më i gjatë që është politik. Mos harroni një gjë, si mund në pushtet, si mund të jetë një drejtues i Partisë Demokratike apo i Partisë Socialiste që të themi zoti Basha tregoj një vizion, tregoj vizion. Ishte kryetar bashkie në momentin që mori drejtimin e Partisë Demokratike, hoqi dorë për kandiduar nga kryetari i bashkisë së Tiranës. Zoti Rama, kryetari i bashkisë së Tiranës, humb zgjedhjet në 2009-ën, prapë do të vazhdonte kryetari i bashkisë në 2011, që ishte prapë zgjedhjet në 2013-ën, mjaftonte për të ishte vetëm bashkia në një kohë që po të kemi parasysh që rotacioni lëviz, gjërat që shansat ishin për të fituar zgjedhjet e vitit 2013 Partia Socialiste, përse i zoti Rama do të ishte po në pushtet, të ishte kryetari i bashkisë. Vazhdo të ishe kryetari i bashkisë, jo të udhëzite, jo të ishe komandanti i ushtrisë ti për të fituar zgjedhjet 2013. Dhe tani, zoti Rama, po të keni gjë parasysh. Zgjedhjet e vitit 2005, Partia Demokratike erdhi në majorancë. Në zgjedhjet e vitit 2009, ne kemi dalë gati 70-70 mandate, e djatha me të majtën. Dhe sigurisht të tregonte që Partia Socialiste ishte në opozitë edhe drejt një rritje në fund të mandatit të parë, që tregon që në mandatin e dytë bëhet gati për të fituar zgjedhjet pritshmëritë, janë pritshmëritë. Tani, zoti Rama, çfarë do të bëj? Po ta kuptosh, nuk e thon shumica analistëve dhe nuk e thon shumica politikanëve. Zoti Rama do që në 18 qershor, jo që Partia Demokratike të ketë rritje, por Partia Demokratike në krahasim me vitin 2013, po Partia Demokratike të ketë kurje, mundësisht të jenë 20 deputet, 25 deputet, që mas për 4 vite të tjera ti nuk mund t'i japësh dot as mesazhin dhe pritshmëritë që ti jam për të fituar për të marrë pushtetin, sepse normalisht me aq pak deputet në parlament dhe të gjithë forcat e partisë së opozitës do të jetë e vogël. Po si do të vi kjo? Sigurisht që do të vi nëpërmjet manipulimit, sepse këto 25 deputet apo 30 deputet që do merrte Partia Demokratike ishin deputet do të thoshë që të dalën nga zgjedhjet totalisht e manipuluara. Dhe po në fund fundit duke dalur pavarësisht që ishin manipuluara, pavarësisht do çaje një javë, një muaj, dy muaj, tre muaj, po do ligjërojë procesin. Dhe ligjërimi i këtij procesi sigurisht do të mbante 4 vite në opozitë dhe do të kurrej totalisht Partia Demokratike. Pra që do thotë që do asimilohej opozita. Ai vjen re që Rama gjithmonë artikulon thotë do klonoj do ketë opozitë tjetër. Ketë opozitë tjetër. Është ndarë Shqipëri. Forca e djathtë dhe forca e majtë. Sigurisht ka përfunduar kjo qysh në vitin 90 dhe Partia Demokratike nuk bën dot pa Partinë Socialiste në mënyrë absolute, të njëjtën gjë nuk bën dot as Partia Socialiste pa Partinë Demokratike. Se dy forcat më të mëdha janë faktorin LSI dhe kjo është çështja e fundit që kanë. Pa diskutim. Çfarë roli për të luajë faktori LSI konkretisht zoti Meta? Për të ngërshë që zoti Meta ka zgjedhur për mua ta tregtoj krizën. Pra të përfitoj nga kriza mes dy palëve të mëdha, siç e tha me drejtë dash, në Shqipërinë e dim që ka një palë të majtë dhe një palë të djathtë, një inerci që nga lufta e dytë botërore gati. Por në mes, një forcë politike që ka dalë nga e majta, por ka përfituar edhe nga krizat e djathtës, sidomos në vitin 2013, kur sasi e madhe votash ishte oportunizmi një pjesë të djathtës që të mundohej të mbijetonte në pushtet. Po mundohej ta tregtoj krizën. Si parti e vogël, natyrisht do të tentoj të bëj maksimumin për veten e vet. Por në asnjë nga artikulimet e tyre, unë nuk kam dalluar që të më bindin që flasin për interes publik. Fakti që negociohet me Ramën për dhe bëhet teatri bashkarisht me të për çështjen e presidentit, nuk ka ndodhur ndonjëherë që të digjet raundi pa kandidat. Kohë që i ke numrat. I ke numrat. Në tjekër kohën tonë, nëmë s'kishim numrat. Jo, s'kishim numrat. Po kandidatin e kishim në. Në 2012-ën, kandidatin kishim një rritë ndërruar nga gjyqësori, zotin Cezair Zagonjori. Nuk i bëri dot 84 votat, se ne vinim nuk votonim dot, se zdo votosh kur duen 84 dhe ti ke në salë 73-74. Atere,
ai në raundin tjetër u tërhoq. Pra ne kemi qenë me kandidat. Nuk kemi vajt pa kandidat. Dallim thelësor. Dhe ka dhe një gjë se bën një teatr kaq kaq të turpshëm tani rinë atje në sallë dhe presin do vi kandidati. Kush kandidati do vi ti deres? Po sepse nuk e di, duan 28 firma deputetësh dhe kandidat për president. Kandidat për president nuk vjen hap derën thotë, "Du me qenë unë." Duhet se këta nuk e dinë që janë mbledha për 28 firma, rinë dhe presin para kamera, bëjnë të lutem. Çfarë është kjo? Ky është interes publik që po bën zoti Meta. Ky është teatri me Ramën për pazarin, do të bëjmë Ramën. Kush është mund të jetë pazari i Ratës? Po tani sot janë mbledhur, më duket me siguri do mblidhen nesër prapë. Mbas këtyre negociatave do vazhdojnë të negocionin me njëri tjetrin. Një qëndrim të qartë, unë mendoj se formulohet më mirë kur shohim edhe ne qartë. Zoti Meta është pjesë e majorancës. Dhe qëndrimi i majorancës është një. Do bëjnë apo nuk do bëjnë provën, do bëjnë zgjedhje. Do bëjnë një koalicion me Partinë Demokratike? Absolutisht. Nuk ka koalicion me Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk mund të hyjë koalicion me pjesë qeverisë, për të rrëzuar pjesë qeverisë. Kushdo që ka menduar, kështu ka gabuar. Partia Demokratike 2013-ën, domethënë që jo, ka ndodhur nga LSI-ja, jo nga PD-ja. Edhe pas zgjedhor. Dhe koalicioni i me LSI-n që pas zgjedhor votuan shqiptarët, nuk na dhan pushtet, po na dhan 70 veta sa na duheshin për të qenë ato 5-6 ditë ose 10 ditëve. Jo mbas, është mbas zgjedhjeve. S'mund qeverisë, mund të shohim zgjedhjet parakohshme prap, që mund të përsëritë prapë njëri të rezultat fund fundit. Ose do bëjë një koalicion i gjerë me të gjitha partitë. Ne nuk e lëm vendin pa opozitë. Se kjo është alesh vendin pa opozitë, është vështirë në një vend si Shqipëria që mungon koncepti opozitar. Në shumë raste për fatkeqësi shqiptarët bëhen opozitar se përjashtohen nga pushteti. Se po ti mbante afër pushtetit, do rinë me pushtetin. Në momentin që përjashton pushteti, bëhen opozitar dhe ata që se kanë mund bëhen opozitar. Se nuk vinë si vendim në Shqipëri për fatkeq, nuk është një vendimarrje, unë nuk jam dakord me këtë politikë dhe po dal në opozit. Qofsh ai majt apo i djathtë, nuk po, thërë i mas. Kjo është tradita shqiptare, ne flasim më sinqerisht me edhe me ata që na ndjekin. Mos bëjmë formulime politikisht korrekt, flasim realisht. Atëherë, majoranca duhet ekzistojë dhe opozita duhet të ekzistojë. Një koalicion i gjerë i periudhës 2009 nuk do ishte i mirë sepse do ta lindte Shqipërinë pa opozit. Mbas 17 vjetësh që kemi, 18 vjetësh që kishim opozit dhe qeverisje, do ngeleshim pa opozit, do ishim gjithë, do hanim gjithë në atë lloj pushteti. Kjo e shkatron Shqipërinë. Dhe këtë që do të bëjë zoti Rama, që dashi trajtoj shumë me drejtë. Nuk ekziston opozita për të. Kush është një njerëz që ditën e vet më të lumtur ka arritur suksesin, një politikan është bërë kryeministër, kërcënon në hapjet e parlamentit, kërcënon opozitën duke thënë s'keni parë gjë akoma. Çfarë do të thotë kjo? Dele. Çfarë do të thotë kjo? Fyren, fyre. Shifni retorikën e zotit Rama. Është retorika më fyse ndaj opozitës që ekziston. Jashtë për ka qenë zoti Berisha. Po nuk ka qenë në këtë sistematicitet që ka Rama, që në çdo fjalë ka qenë, por ka qenë me individ. Dhe me rast, me ngjarje, po jo duke folur, duke fyer pamarrimisht opozitën, nuk e gjen dot. Zotin Balla. Po është, është për gra, janë replika me individ. Ne mund ta ndodhi çeshim me Ojë, Rama të godasi një deputet se nuk i pëlqen se çfarë thotë ai deputeti është çështje, po të fyeri në grup opozitën. Vetëm ai jepon, dhe ta kërcënoi në grup, nuk keni parë gjë akoma, nuk e kam thënë unë, ka thënë ai. Shumë shumë gjëra të tjera. Çdo të thotë nuk keni parë gjë akoma. Do të thotë që ai ka të njëjtën mendësi të paraardhësve të zotë. Dhe ne ju duket çudi njerëz kur i themi që ore ky ngjan nga ata sepse sjell atë mendësi. Po jamë ku është shembulli? Doni shembull tjetër? Doni të na fusin në burg, nuk na fut dot. Se po të kishë mundësi na fuse. Unë mendoj që serioziteti e një qeverie, serioziteti i politikës, serioziteti i një kryeministri është në mënyrën se si qeverisë dhe se si bashkë vetë me forcës ti politike, por edhe me alatët e ti. Rama ka histori të gjata dhe histori të kaluara dhe të tashme se si qeverisë me forcës vetë politike. Rama me forcës vetë politike ka qeverisë me forcë. Zërin ndryshe merë e Partisë Socialiste i ka kundërfuar me njerëz të fortë duke dhunuar, madje fizikisht. Kaq mbaroi. Si mund të ekzistojë një koalicion? Për fat mirë, ne kemi në një përvojë. Përvoja është viti 2009-2013, koalicion Partia Demokratike me Lëvizjen Socialiste për Integrim. A mban mend ndonjëri që të kishte marrëdhënie kryeministri me aleatën e koalicionit kaq të tendosura?
pa çka që Zoti Rama ose Beseja pretendon se thotë është diversitet mendimesh për të shuar zhvilli përpara siç thoshin ti mësuar nga çdo javë ata takohen a e mbajmë ose mbajmë pazarin. Ka qesh më bëj. A e mbajmë ose mbajmë pazarin? Kur arrin te ke mirë opozita, më vini jemi çmendur ne në një moment, po marrim jemi çmendur ne të gjithë opozita, që themi që po ndodh krimi, po ndodh droga. Po ta thot alat jot më. Bashkëtar, merë si duesh, bashkë shorë, quaj si duesh, ma ta thot për dit. Ruën i thot deputetve, tuaj se Lëvizje Solisa i për integrim, Zoti Vasili i thot se do të futu droga makinë. A ka më skandal më të madhë se ka i se mundodhin? Që të thot akuzë dhe ministri drejtësisë? Nuk të thot njëri, po të thot që njëri me përvoj në sistem, në drejtësisë, një njëri inderuar, si Zoti Manjani, një njerëz të cilët i shkolluar jashtë, një njerëz të cilët ka punuar në organizma ndërkombëtare, ndërkombëtare me përvojë. Të thotë, po aty janë zoti Manjani. Të thotë, do të gjendarmeria, ushtria, prap aty shkon ke ushtria, prap për drogë për gjithçka. Pra gjitha akuzat ato i kanë me njëri tjetrin, me Lëvizje Solisa me integrim me Partinë Socialiste dhe për hir të vërtetës, unë do ta them dhe nuk kam as turp dhe frikë ta them, që në involvuar dhe të përfshirë të trafiku drogës dhe të gjithë janë segmentet e Partisë Socialiste. Sepse Lëvizje Solisa për integrim nuk ka pasur dhe nuk është, sepse në fund fundit gjithçka delë dhe do kishte se kontrollon policinë. Se kontrollon policinë, nuk kontrollon policinë, nuk gjë, do ishte ndemur edhe Lëvizje Solisa për integrim, por nuk e ka një gjë të tillë. Dhe jo pa qëllim që Lëvizje Solisa për integrim, po ta shikosh me shumë kujdes i më shon fort argumentit të drogës. Dhe sepse aty janë përfshirë strukturët politike të Partisë Socialiste dhe strukturët e policisë. Arritjes së fundi, jo më larkë se para 3 ditë akuza e prokurorit përgjithshëm. Nuk mund të ndodhi në asnjë vend të botës, jo të Europës, mbahnitë, që të bësh ekzekutimin e provës materiale, të cilët ka rrjedhur nga një krim pa praninë e prokurorit. Edhe ekzekutimi i vendimeve gjyqësore, vendimeve prokurori, tani që kemi, a kupton? Siç ka ndodhur në rastet në Elbasan, hovet e sistemit shkumi. Policia atje, droga ikën krah tjetër. Edhe këtu po droga ikën kanal tjetër. Sula, Zoti Gadielli, unë ju falenderoj që u kisha sot në misionin këtu. Ju faleminderit dhe juve për ftesën, për mundësinë. Të ndërvojtë shikues, ishim në studio me Fatbat Kadillin dhe Dashnor Sulën, bashkë diskutuam lidhje me realitetin politik në Shqipëri. U le takim sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.